Emisionin në vazhdim. Letrat e juaja në programin ton. Përshëndetje e radhësi dhe ju ndjekës të programi. Sot vendosa të shkruaj historin time dhe po e bëj me qëllim vetëm për të falëndëruar njeriun e zemrës që më ka qëndruar gjithmonë pranë, duke më shërbyer mua dhe familjes sime. Me historin time duhet të jep një mesazh të fortë të gjithë atyre djemve apo burrave që njeriun e jetës së tyre e zgjedhin duke u bazuar te bukuria dhe jo te vlerat njerëzore. Historia ime nisi në kohën kur unë kisha vendosur ta linja kurbetin dhe t'i kthesha jetës këtu në Shqipëri. Asherë sa po kisha kaluar të 30 dhe në shumë vite që kisha jetuar në mërgim, kisha vetëm një lloj kapitali dhe kisha vendosë të investoje në vendin tim. Si çdo djalë në moshën time, edhe unë në atë kohë kisha kaluar në përduar me 10 femra, por kishte ardhur koha që unë të gjeja një njeri të mirë dhe të krijoja familjen time. Një ditë tek sa po esnin bulevardit të qytetit tim, me cepin e syrit pash një vajzë që punonte në një dyqan këpucësh. I tha shokut i cili po më shoqëronte, hym pak në këtë dyqan, por shoku më ktheu me shumë seriozitet: hajde shkom se nuk ja vlen ajo për ty. Këmbgula e ti për të ikur me bëri kurioz për ta pyetur se pse duhet të larkoheshim. Ai ma shoj me njëherë kuriozitetin duke me thënë: para te e kam gasmuar unë, por ajo është shumë mendje madhe, një copë fshatare e rëndopt që nuk merret vesh nga jeta. Të gjithë djemve që i propozojnë u thotë: drejtohuni në familje, sikur është e vetmja femër në këtë botë. Nuk është as e bukur, atë ditë e lash me aq, po nuk e di pse në atë më brëmje mendja më rinte tek ajo bisedë që bëra me shokun. Mu dukë si kur diçka nuk shkonte, edhe pse ai më tha shumë fjalë, unë doja të flisja një herë me atë vajzë. Është ajo ndjenja mashkullore që provon kur e do diçka dhe do që të arrish me çdo kusht. Në fakt, ju them të drejten, duke krahasuar veten me shokun tim, nuk ju them për burje, por kisha disa cilësi që çdo femër do t'i pëlqente të një mashkull. Në rast të parë kisha paraqitjen, kisha anën ekonomike shumë të mirë dhe ajo që më duaj më shumë ishte zgjuarësia. Kështu para vendosa të bisedoja një herë me atë vajzë. Ditën tjetër po më bante vendi, derisa të kaloja nga dyqani ku ajo punonte. Hyra brenda, përshëndeta dhe ajo bëri të njëjtën gjë, për të mos rënë në sy me një herë se për çfarë kisha shkuar në atë dyqan. Fillova të shikoja këpuc, ndërsa mendjen nuk e kisha fare tek ato, po të vajza që ishte ullur në karike. E shikoja me cepin e syrit me vëmendje, por të jem ishtë në qerë, në pamjen e parë ajo nuk me bëre as pak për vete. Si të thuash, nuk kishte paracitje, jo se kishte do një tipar të shëmtuar që të binte në syn, por thjesht ishte shumë imcake. Pa dashur që ta vendoj ajo që në pamjen e parë duke se ishte një nga fshati. Me gjithat, unë fillova të hyja në biset me te. Në fillim me pyta se nga ishte dhe ajo në mënyrë të ftoft më përqesh, ke ardhur për të parë këpucet apo mua. Përgjigja e saj më duk shumë e trash dhe u pendova që i fola. Nga përgjigja e saj me iku dhe oreksi për të folur me te. Kështu që pare nësi i lash këpucet në vend dhe dola. Bas një jave kalove për sërin nga njëti gjithë qanë dhe pa u futur brenda hodha një shikim. Shëshikoja, brenda ishe shoku im që po bisedonte me te dhe duke sikur debatonin. Unë djeva shumë keq, më duk vetja i tratuar prej shokut. Në fakt, unë nuk kisha gjë me atë vajzë, po nuk e kuptoja a i shkërkonte me te. A i para disa ditësh me tha se ajo nuk i avlente. Një ndjenjë e mbrenshme me trazoj gjithë trupin, që nga ai moment fillova të mendoje për atë vajzë. Nuk ishte dashuri, por një dëshirë për të vërtetuar se sa i fort isha unë për atë, për vete, qoftë edhe për inat të shokut tim. Një ditë me pas hyra për sërinë të qanë e vajzës, e përshëndeta dhe i kërkova të me orientoj që të gjeja një palë këpuc, ashtu siç i doja unë. Ajo erdhe në një mënyrë të kulturuar me zgjati një palë këpuc dhe me tregoj për firmen dhe cilësin e tyre. Duke i shumë e sjellshme dhe kishte një huri për punën që bënte.
Në një farë mënyre, si të thuash, unë po sillesha si një klient i besnishëm për te. Parë si do të reagonte, por ajo në çdo moment e ruante qetësinë. Për një muaj rresht u bëra klienti i saj, herë blija këpus për vete, herë për pjestare të familjet. Kur e kujtoj sot, më vjen për të qeshë, por nuk kisha rrugë tjetër, ishte mënyra vetme për të kuptuar botën e saj. Ju tregove dhe të me larë se ajo nuk ishte paraqitje mirë, po unë isha lodhur nga femrat e bukura. Në fund të fundit, doja vetëm një njeri të mirë për të kaluar jetën. Edhe pse kisha shumë kohë që frekuentoja dyqanin, nuk kisha mundur të mësoja prej saj asnjë personale. Një ditë i thash, është i vetmi dyqan ku më pëlqen të blej këpuc, po kam vërejt, këtë më tha. Duke pas se edhe ajo kishte kuptuar qëllimin tim, i thash se do të më pëlqen të dija pak më shumë për atë vetë. Ajo mori me njëherë një pamje shumë serioze dhe ma ktheu, nuk jam këtu për të dhënë informacione njerëzve për veten, por për të shërbyer. Me këtë nuk u bëra shaka, thash me vete, qenë ka palc e thrash, mendova me vete, por vendosa t'i them edhe një gjë të fundit. Duhet të pi një kafe me ty, të bisedoj gjëra serioze, të vendosim për jetën tona, por më parë duhet të di nëse në zemrën tënde është dikush tjetër apo jo. Ajo më këtho, nëse ke vendosë që me mua të kesh gjëra serioze, atëherë drejtohë në familje. Sa djenë vinë këtu dhe me thonë lafet e tila, nuk mund të pi kafe me të gjithë. Përgjigja e saj me la pa fjalë, ndoshta ajo kishtë të drejtë, atëherë bëra si me tha. I mora adresen, emrin e të atë dhe vendosa të shkoja të kërkoja në shtëpi. Të gjitha këta ajo mori si me shaka, po nuk e di diçka brenda vetes me thoshte se ajo ishte një vajzë e mirë dhe ja vlente të bëhe një pjesë e jetësime. Në fillim i telefonohet të atit, pim kafe me të dhe folëm shumë gjatë. Ata ishin një familje ardhur nga fshatin në qytetin tonë, me sa kuptova i ati i kishte mësuar fëmijet me regula shumë strikte dhe ata u bindëshin atyre. Vjehri im atë ditë me tha këto fjalë, ti vajzën time në paraqitje ke parë, për të tjera e mbaj unë përgjegjësinë. Nëse ajo nuk është e ndershme, nëse ajo nuk të respekton ty dhe njerëzit e tu, nëse ajo nuk është e aftë të bëj punë shtëpia dhe të kujdeset për ty, atëherë turpin e mbaj unë dhe ti do ma sjellësh vajzën në shtëpi, por ama nëse kërkon të tallesh me fëmijën tim, merr parasysh pasojat. Biseda me te edhe pse e ashpër me pëlqeu. Më duk sikur po bëja miqësi në malësi, por çdo prind ka të drejtë të mendoj ashtu për fëmijën e tij. I dhash dorën të atit të vajzës dhe i thash se do bëhej kështu siç thoshte ai. U tregova prindërit e mi dhe ata në fillim u gëzuan shumë, por ama ku shkuan në familjen e vajzës dhe pan nusën time u befasuan fare. Duke më parë mua dhe duke ditur tipin tim, menduan se do kisha zgjedhur ndonjë bukuroshe. Kur doli vajza me llokumet në dorë, babi shtangu u hutua fare dhe nuk po e zgjaste dorën për të marrë llokumet. Mame i të mbushën sytë me lotë nga inati që nusja saj nuk ishte ashtu si ajo e kishte imaginuar. Po i dridhëshin duar dhe motrës, po busqeshte nga zori. E kuptohë me njërë se me zi prisin të dilin jashtë e të shpërthenin, dhe në fakt kështu ndodhi, sa dorën nga shtëpia e nusës janë nisi mami e para, po kuj kishe sytë mërë djalë. Ishin baruar femrat që zjodhe atë kock e lëkurë që me zi që ndronde në këmë. Babi kishte mbetur pa fjalë, ndërsa motra vetëm qante. Po ne të kemi yllë, more, ku do dalësh ti me atë, pse e ke humbë vetën kështu? E di që këtë histori do ma lexoj edhe nusja ime, prandaj nuk po ju tregoj më shumë nga fjalët që familja ime nxorin nga goja atë ditë. Unë e kisha bërë mendje top dhe as që doja t'ja dija për fjalët e tyre dhe të flisit të cilët gjithashtu nuk pushuan së folori për nusën time. Edhe shoku i cili më kishte folur keq për të, u befasu kur unë i tregova se u fejova me atë vajzën e dyqanit. Me vonë mora vesh se ai e ngasmonte atë, por kishte marrë ashtu si duhej përgjigjen nga ajo. Pas një viti ne u martuam, ajo ishte dobësuar akoma më shumë nga stresi se si do ishte jeta e saj në familjen e re.
Njerëzit vazhdojnë të flisë për mua, po ky kuj pati sytë, janë si të dita me natën dhe të tjera si këto fjalë, por fjalet e tyre as që më interesonin. Në fillimin e martesës time më të kuptova se ishte një vajzë përsosur dhe se kisha bërë zgjedhjen e duhur. Jetonim në një shtëpi me prindë dhe ata nga hatëri im nuk silleshin keq me vajzën, por unë e dija se nuk e pëlqenin fare. Nuse ime me sjellën e saj më bëri shumë për vete. Ajo nuk ishte me vajza e ftoftë që kisha njohur dikur, por një vajzë shumë e dashur, e kokulur, e bindur dhe u falte njerëzve të familjes që mal me respekt dhe dashuri. Të gjitha këto cilësi kishte bërë që të unë të lindi një djenjë e bukur, e përkdhelja e ledhatoja e shtëngoja në krahërojnë tim dhe i thrisja mase, sepse ishte e im si një mase e vokël. Kishin kaluar të 3 vite nga martesa jonë kur në u bëm me një vajzë. Të gjithë u gëzuan, por dashuria e njerëzve të mi për të vendosit të ishte e njëjtë. Po që njerëzit e mi ta kuptonin se nuk është bukuria ajo që vlerësohet të njerëjo, por shpirti. Fati i vendosi prindit e mi përballë një përvoje të fortë. Gjagjaj im marton të djalin dhe baba i shkoj me mamin në dasë. Unë nuk shkova sepse nuk doja të linja vetëm nusën dhe vajzen e sa po lindo. Në këthim prindrit pësua një rëshqitje rrugore dhe ishe në gjendje shumë të rëndë. Nuk duhet ju të rëgoj më shumë për atë gjendje që përjetuan atëherë, por duhet ju të them se nusë e ime që ata nuk e donin në fillim u shërbeu si kur të kishte prind e vetë. Edhe pse ishte një nën që sapo kishte lindur fëmijën e saj, ajo prap nuk u përshtua asëherë duke shërbyer prindërve të mi, të cilët zonë shtrate për 2 muaj. Vetëm atëherë ata e kuptuan se të njeriu nuk është gjithçka paraqitja, por normat dhe vlerat morale që ai bart. Tash jo vetëm prindën e mi, por i gjithë fisë e mbajnë nusën time në gojë si nusja më e mirë që ka ardhur ndonjëherë në fisin tonë. Me bujarin e zemërgjërsin e saj, ajo të regoj njerëzve se kush ishte në të vërtet. Shpesher mistimi kushrit me thonë, ti atë nuse ke marë vetëm për në shtëpi dhe jashtë do kesh në një tjetër, por kam lartësin dëshmitar se nusësime nuk do t'ja bëja kur një gjithë të tilë. Ajo shëroj njerënjat e mija dhe të prinderet e mi nga ajo rëshqitje ishtë mërshme që në ndodhe në familje. Të gjithë ju që mendoni se nusën e kam vetëm për në shtëpi, ka poheni. Unë atë dua dhe kur nuk do ta përbuzi, madje gjithë një më shumë, po mundohem që të çdo mënyrë ti të tregoj se është e vetmja femër në jetën time, dhe tillë do mbetet deri në fund të jetës. Me lindjen e vajzës, nusja ka ndryshuar edhe në paraqitje, është shëndoshur, e është zbukuruar dhe të gjithë habiten se ajo është bërë aq e mirë. Tash të gjithë në fisin tonë na shohin si çiftin më të mirë dhe të kompletuar nga të gjitha anët. Ky ishte një mesazh që doja t'u transmetoja të gjithë djemve dhe vajzave që familjen e tyre e ndërtojnë në bazë të interesit. Lumturia arrihet atëherë kur gjen njeriu është sinqert dhe jeta bëhet më e bukur kur nuk ka hipokrizi në lidhje. Njerëz të tillë si nusja ime është e vështirë të gjende në ditët e sotme. Mo më soli fatja dhe asnjëri nuk do t'a lë të më ik nga duart. Ju uroj edhe juve që do të lexoni historinë time që fatit ju gëzoj me njeriu e duhur që lumturia juaj të jetë e kompletuar. Prindit e mi sot bëhen për nusën time. Ata e duan asë si kur të ishte vajza tyre, madje i kanë kërkuar edhe ndjes për fjalet jo të mira që kishin thanë në fillim. Tash ata e kuptojnë se fatin me bekoj mua dhe familjen time duke me kompletuar me një nusë si ajo dhe me vajzën që në të gjithë e adhuroj. Familja është gjë me shtrejt dhe uroj që të gjithë ju të keni të njëjtin pasion. Faleminderit për respektin ndaj nesh.